Në 8 janar, Sali Berisha parlajmëroi dhe realizoi në sy të mbar publikut shqiptar dhe të huaj sulmin më të dhunshëm kundër Partisë Demokratike. Donë se dinte fare mirë që natë Sali, në atë moment ndodheshin demokrat, deputet, gra, burra dhe të rinj. PD-ja nuk do mbetet pengidhunës se një njeriu që nuk kurseu asgjë dhe ishte gati të sakrifikonte jetën e çdo demokrati. Ne jemi më të fortë se dhuna dhe duhet të bashkohemi për të distancuar prej saj dhe për ta lënë pas një herë mirë të shkuarën që u shfaq në mënyrën më të turpshme me 8 janar.